Shqipëria dhe Slovenia diskutojnë mbi projekte të përbashkëta që zhvillojnë bashkëpunimin ekonomik dy palësh. Takimi me kryeministrin Berisha i dha mundësi presidentit sloven Danilo Turk të shprehë interesin e investitorëve të këtij vendi për projektin e gaz sjellësi Trans-Adriatic, si projekt efikas dhe i lëvizjeshëm për furnizimin me gaz. Me të njëjtin interes shihet dhe projekti i ndërtimit të një centrali rajonale të energjisë nukleare që do të përfshijë vendet rajonit. Kryeministri Berisha shprehu angazhimin e plotë të qeverisë për realizimin e këtyre dy projekteve të rëndësishme energjetik, duke shtuar këtu argumentimin e klimës së përmirësuar të biznesit në Shqipëri. Presidenti Danilo Turku shprehi impresionuar sikurse tha nga reformat që janë ndërmarrë në Shqipëri. Sipas këtij vendi e ka kaluar tranzicionin dhe po përjeton integrim euroatlantik. Në këto përpjekje, Turk garantoi përmbështetjen e Slovenisë. Presidenti sloven u takua dhe me kryetaren e kuvendit Josefina Topalli. Në takim, presidenti Danilo Turk e cilësoi thelbësor bashkëpunimin parlamentar në marrëdhëniet mes dy vendeve. Duke i mshuar këtë arsye hetimi, Turk konstatoi se nuk është rastësor që grupi parlamentar i Miqësisë Sloveni-Shqipëri ka në përbërje kryetarin e Komisionit të Jashtëm dhe atë të mbrojtjes. Kjo sipas tij konfirmon etapën e re në të cilën ndodhet Shqipëria drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Në agjendën zyrtare të presidentit sloven ishte edhe takimi me kryetarin e Bashkisë Edi Rama. Sikurse për çdo personalitet, kur e bashkiaku i dhuroi dhe kreu të shtetit sloven çelësin e kryeqytetit, Rama e njohu atë me ndryshimet pozitive dhe zhvillimin e kryeqytetit shqiptar gjatë këtyre viteve. Ai tha se Tirana është tashmë metropol në zhvillim dhe rritje të vazhdueshme. Dita e dytë e vizitës së presidentit sloven përkon dhe me 57 vjetorin e ditëlindjes së tij, një moment që kur e bashkiaku e shfrytëzoi për t'i bërë një surprizë, një tortë të përgatitur enkas për këtë rast.